Nisem i prodhtim nga bashkia Mirdit Roshen. Kalojnë për mes katundit kodër shen. Në kofitët i shtrijet pjesa për një mojë fshatit tenë. Shjet proshmi tenës, më këndej shqopa e tenës. Në lindje lartë, shtrijet lagja madede, lagja lushe, lagja përdode, lagja paluka, të cilat përshkojnë nga dy përën, a i tenës dhe i valkejës. Në lartësi shjet kodër shen, dhe trojët e vjetra. Proshti, lagja kohë. Një shpat i thyrë, i cili është ana vejore e katunë dhe ka vindarë se lumi fanë, që ndanë me ndërfanën e gzikit. Urtimin e rrugën kryesore e Roshen Malaj, ndare nga tërajji afër shkollës Zme. Këtu fillon shtrija vjetër e fiseve të temës. Lajshër, Maldete, Përndreca. Përdojnë në fshatin aktual në Bungaj, ana përndimore temës. Në kufi, flok Mark Nikolin në tokë të blerë, gjek Pjetër Nikolin zbritën nga tene. Gjithmi rrugës kuva për dëbës, Trici, Kulmar, Ras Banf, Ras Ekonorës, është vindarëse. Gjitë e dashtë dhe i trungë së malaje është anë e rrugore e fshatit. Kufizimin e parajin e për, fisi hulli e mullar, kodras, lagja gur, dhe i të fillimit të ndojës, ku shirët për fërse i gjithë kapunit. Lagja lejshej, nga fërsi kodër shëllin dhe kishe e këfelës. Lajt në shqalës e kamec anë e lindore. Lejlinje në kodër shëllin lartësi 678 metrë, shirët sërishti 703 metrë. Vjolca 854 metrë, e vizën në kufindarës, proni plesh, guri barkë, si për në dyshit, palmëse topolajt, e madaj i e përën. Një pejsaj admirus, një teren një ashë për kodrinohë malorë, i vrisht në rjedhët që i kryonë proj plezhës, i vilzës, i sërishtit, i kamecit, proj në përdodaj e i valkejës, i gjendë gjatë gjithë vitit, një natyrë që të kryonë qëtësi shpirtërore. Në kodër shen, egzistojnë rëvënohet e 14 zarmeve. I pa e fisit e nga trugu gjinor i gjetë Kolpaçukut, nga në shenë e Roshit. Nga dasit e trungë gjinor të lesh prengë lesh kola, dhe shepnit të 16, duke len trungë gjinor të për Simonit të thellë të epën, dhe vlasnin tjetër dretaj Gjonaj Leshaj, që zbritën në fush martë, tjegullat e prosekut dhe prosekut. Një nga i linish ka krye ofiset aktuale të cilat është në 8 shatrat e sotën. Nga kodër shenjë nga trungë gjinor i Leshaj, sot janë fiset Madedaj, Paluka, Partena, të cilat janë vlezër, dhe leshej për doda e gjerë për doda vlezërit tjetër që zëbritin në kodër tenë, me shtëri e togësh në lagjit aktuale deri në Bugas e Zme. Me stane bevën edhe në shesha e kurme. Për krap tyre fise ishin dhe përneca, rudi, lusha, në vonë për thuaset e një koshu. Këta e tregojnë të përnimet e mbarjes së tokave dhe ndërtimet e shtëpive. Që unë të
them që unë jam brezi 11 nga fillestare që ka artu gjithë Kolpashuku, që ka shput nga këthela epër. Dhe nuk e di nëse brezat, pasi unë të kemë vdekët si sot 11 brez mas meje, nuk e di atë të më përsërisin, mua nuk të më përsërisin, për përsërisin gjithë Kolpashukun, por këtu është troli dhe veni ku gjithë Kolpashuku shput nga këthela epër, dhe erë e zbriti këtu, dhe këtu nisë kretë dy fratet e Rëshenit, Kodërshen dhe Ten. Gjithë Kolpashuku pati dy djemë, ka pas dy djemë, ka pas Kolën dhe Markun. Ne tenorët, imi katuni i dalë prej këtu unë se i hikë në Ten, që imi bitë e marka gjithë Kolës, nësa Kola, djali i vogli gjithë Kolës dhe baba, që nërën këtu dhe kanë formu fratin e Kodërshenit. Ma vonë, jo shumë lagë, si mas gojëdhanës, rrëth 30-20 vjetë, erdi Preshi, ashtë trolli aty, një familje ardhë nga Ohri i Krujës dhe për të bashku gjithë bashku. Ma vonë pastaj një bije kolgjetës e trullit të e martu me në tushë spashit, ngelli ajo lindin i djallë dhe djallë, ajo ngelli mi fjallë djallë ngelli jetin dhe e mori daja kolgjetë kolla këtu dhe e arriti dhe kjo është tusha. Erdi mas një 20-30 vjeç mas ishin da me tenën dhe zunja atje. Mbastaj ma vonë erdi Jushi, një familje ardhën nga Gjakova, i hekun për Gjak. Pastaj ma vonë erdi Redona, dhe ashtu si që e nusja, ashe e gruja e mirë që thurë kurore në atë kurore në nusës, këtu mu banë një katun i shkëllqyër, një katun me shumë të adita, me shumë... Sa fshatë janë sot? Sot janë dy, sot janë afërsisht një, në masë nuk kemi sakët, po këtu janë një 6-7 fshatra, po është Kodërsheni, është Jezulli, është Sheshet, është Tena, kanë qenë bungët, i kanë fshit ashtë, është Fushlumthi, kam përshtypi që këto fshatë, nuk një 6 apo 7 fshatra, dhe me thënë drejtën... Të fillën që nga Shëllgjana e poshtë? Shirë nga Shëllgjana e poshtë. Me thënë drejtën këtu më duket sikur zënë vend një fjale bukur e vargjeve Gjergj Firshës, që thotë Gjergj Firshës, a thotë kemi bajrame, kemi poshtë, po Shqiptarine kemi bashkë. Me thënë drejtën këtë regonë mi fjallë që ne kanë arë tu kanë arë nga Kruja, kanë arë nga Shkodra, kanë arë nga Gjakova dhe Lalgjeta, i pare shpijës Pashukut, të nërshen, i ka kryu fratin ashtu si që mund kryon njëse një shpije, njëse një fisi, njëse një gjaku, dhe kjo është shqiptarizma që ne du ta majme, nuk du ta homim. Falimers. Tonin Topolaj, i larguar nga vendlindja në vitin 1993. Në qytetin e Rëshenit, e i ka disa biznese, si kur lokal bar-restorant, market shumice, si dhe fabrik në mjedit Rëshenit. Tani, a i shrikthyër sërish me vendlindjes, në tokën e të parve kanë rritur një vërsh dhe pëmëtore, dhe së shpeti, pritet që të ngrej edhe shtëpinë e re. Këtu ndodhemi në vendin e ashtu qujtur Maja Trojeve, që kemi e mërthu gjithmonë sa kemi banu këte ne. Pasi ka met kjo e mërtim, si pas gojdhanave që ka qenë me troje të vjetra, të banime të lashta, kjo është maja maja lartë këtu në si përshpjeve të topolajve. Lajë e jonë përbëhet nga disa fise, që jemi me priardje nga Rësheni, ne si topolaj nga Sheshet, nga Rësheni, ka Shorajt, dhe kufizohemi me projnë me shullanin e Blenishtit dhe në vazhdimësi Rrjedha e Lumit që janë fisi me lysh dhe lagja Sërrisht që kufizohemi me Malaj me projnë që rrjedh nga maja e Blakut Trathit dhe Lumi që kufizohemi me Blenishtit, me shullanin e Blenishtit që shkon në derdhet në Lumin Fani Vogël. Në Shëllgjan, përgjithsisht si lagje kanë qenë 18 shtëpi, ndërsa pas me hyrjen e demokracisë, për arsye të shkollimit të fëmijëve, të mungesave të infrastrukturës, të rrugës, të shërbimeve shëndetësore, të shkollimit, janë detyruar dhe njerëzit kanë lëvizë për një jetë më të mirë, për shkollimin e fëmijëve. Unë jam një ndër ata që më pëlqen që të kthej kokën dhe të investoj me mundësirat që kemi, po të na mbështesë edhe
dhe pushteti vendor me rrugën që kemi shumë problem, gjë e më problematike që është se shpesh herë është dhënë me premtime elektorale, po asgjë nuk është bën. Inshallah, shpresojmë që në të ardhmen mund të bëhet për të na hap një dritë jeshile që ne të përqendrohemi me gjitha mundësirat që kemi për vendlinjen që ju falenderoj ju Prangolleshin, profesorin që merr mundimin me kostot e me vështirësitë që i paraqiten për të promovuar qoftë kufit e zonës Tenës që ku përfshihet sa më shpjegoi profesor Prenga dhe pasqyrua vlerat e zonës tonë, sepse unë nuk jam i autorizuar që t'jap këto, po më që i kërkoni mendimet dhe unë isha pjesë nimëse për t'ju transportu me makinë, dhash dhe këto mendime, a sa i di unë, sepse ma mirë i di në të tjerë, po këto që i di unë i them para jush me knajsi dhe ju falenderoj një kërësisht. Nga merja fisit pa qoku, tusha e jushi, zbritën me stane e shtëpi në lagjet aktual kor, ku vendos zarmi tusha, nduër prej në ndreveca dhe zarmi jushi gjon kol në beca. Lagjen valë cu vendos trungu prej në lësh gjetës i fisit jush. Në lagjen sërisht, u vendos zarmi fisit më lysh, e gjok do të biba i fisit jush. Zarmet e tjera të tre fisive, zbritën në katunin e vjetër, ko dë rëshenë, Fush Lumth, Jezull, Ndërbugas, Tarash, Sheshaj, Lurth, deri në Kurme, e rikthim me stan e shtëpi deri në Vjollcë. Po, me hapjen e demokracisë, për arsye të shkollimit të fëmijëve dhe për punësim të vetvetes dhe të familjes, kemi lëviz në vitet 92-93 poshtë në qytetin e Rëshenit. Edhe arsyet kanë qenë më shumë të mungesës e infrastrukturës dhe të shërbimit mjekësore dhe të shkollimit të fëmijëve. Ndërsa, kemi këthy dhe menjen, ka një 8-9 vjetë, që është nga viti 2012 dhe gjënë t'ilë edhe për tu marrë ma shumë për sedrin e prindërve tanë që këtë tokë, pak tokë që kishtë këtu në vendinjën tonë për të mos e lanë djerë dhe mos me lanë që të mbi i ferë, zonë cilin atë asë një herë nuk e patë lanë të tjilë. Edhe kemi ardhë duke investu punën e parë bashkë me dy vëllezërit e mi që kemi fillu, kemi pru rrugën deri këtu në parcela. Pastaj pun numër një sistemimin e tokës, pas ishin toka të pjerta djerë dhe i kemi sistemue me mure, me taraca, me ashtu pastaj kemi bën mjelljen e ma shumë jemi kushtu vreshtaris, ku kemi mjell lojë të ndryshme rushi, ma tepër është i vajguri që i themi ne, edhe varietetet tjera si sheshtëzi, sheshtëbardhë, kalmetë, a fuzali, duke i provu se cili shkon ma tepër për zonën tonë, që është zonë malore që nuk shkon me si në zonat e tjera. Ne këtu më thënë drejtën të investimet i kemi bënë themelore dhe janë perspektive, sidomos këto muret që i ka vendos, i kemi bënë me një kostet lartë për arsye të transportit që në ka kushtu shumë, që guri për shembull është marrë në Fush Lugje, ndërsa i ka vendos një usta Viktori Kolpalit quhet, një usta shumë i mirë për murin e gurit. Kemi marrë edhe burimet e ujit të pishëm edhe kemi investu dhe për vaditje në tërsi, për vaditje në vreshtit, edhe të që kemi bërë me sistem vaditje bashkohor, ndërsa ato pak toka që metën të pamullura me vreshtari, që kemi mjellë dhe pema, arra, dardha, kumula, pak nga gjitha, dhe në pjesën më kryesore që është toka sipër që ka vllaj bashkë me djemtë e azhallarëve të mi, është tokë shumë prodhuese dhe është miell me varietete të ndryshme
të këtyre perimeve, si që ndomatja, që është del absolutisht shumë e shishme, patatja, fasulja, që prodhohet në cilësi shumë të lartë. Edhe kanë hyrë që kjo që nga gëzonë më tepër, se në agronomi kam marru, po kanë fut këto kushejt e mi që më tepër kam zonë me vresh, ndërsa kanë fut perimet të ndryshme, duke fillu me panxarin e kuj që nështë adikur se kemi një fare, që përdoret për salatat e për në konsum të gjanë, me perimet të gjitha lojë dhe me bizele, me fasule, me bishtaja, me lakrat, me deri nga më të ndryshmet, me salata e me gjitha varietetet që i kanë panë për internetën, pra shumë janë provu dhe janë kultivu dhe dalin krejt të shishme, bërë një punë shumë të lëvdrushme, 2-3 kunatat e mija, si të mos Gjelina e Sandrit, Gjelina e Nikollit edhe Ardita e Gjinit, që të hyshte të parcilet atyre me të shpamen me prodhimet shumë të shishme bia që i prodhojnë, se ne imi kushtu ma tepër vështarisë këtu. Ma tepër, ne, unë personalisht, kam investu me vështarinë për arsye të një lokali që kam atë biznesin e vogël që kam atje, për rakijinë që frekuentohet, për ta përdor rakijë kretë të kanëshme që frekuentohet nga klientat, edhe perimet shkojnë në tregun e Rrëshenit, i shkojnë njëherë në javë, njëherë në 4-5 ditë, me makinat, edhe i shkojnë në tregë, edhe 3 orë punë kanë për t'i shi që gjitha që ti, që sa i shkojnë, që kush i njef nuk i len pa i ble, dhe a ke e ma, thonë, që në kur do sjellish. Kështu që është tregu është absolutisht i garantuar, sepse është cilësia që garanton shitjen. Është knajsi kur shoh që çdo kush investon në fshat, ndërsa apeli im është që ta vlerësojnë akoma më shumë, sepse ka vlerat e veta, klima, ujë ftoht, ujë pishëm, të mushet mushkëria me oksigjen, është përveç dëmtimit që është bërë nga fatkesia e zjarrit që patran para 50 vjeç, se pjesa tjetër knashesh kato që kalon këtë vend, është bishka më afërt me qytetin e Rrëshenit, që është një gjatësi prej 10 km nga asfalti, që ne na ka lodhë për arsye sepse investimi për rrugën që vjen në vendlinjen tonë është zero nga dirin këto momente. Shpresojmë që ishala do të nodhi që të kthehet vëmendja, duke pa edhe kthyrjen e vëmendjes të banorëve që gati gjithë e kanë përqendruar vëmendjen, ndoshta e mbon se bëj punë për që kanë filluar dhe që gjithë sipas mundësive të veta kanë investuar dhe po e vlerësojnë. Dhe asnjë plan të ogdjerë nuk lejnë, gjithë kohën e verës, edhe vetëm 2 muaj mund tjetë që nuk ka banorë, sa është i banorë dhe merën me punë të estinës në gjithdo periullë të vitit. Ju vetëm rruga ju lodhë tjetër? Rruga me në lodhë shumë, shpresojmë dhe ishala bjen në veshë, se jo se nuk e dinë, se premtimet kanë qenë për ta investu dhe për ta bërët kalushme, dhe momentalisht kalohet vetëm me foristarët Land Rover, me marshët parë, nuk bëhet fjalë nga varezat e këtej ma tepër, por shpresojmë ke pushteti vendorë që të në bëjnë e zgjidhje për si mas mundësive si tjenë, për ta bërët kalushme normal këtë rrugë, dhe në hapë krah, dhe në jetë mundësi, dhe në jetë shpresa që ne ta vazhdojmë të investimin për ta rritë aty ku duhmë për objektiva tonë, për ta bërë të frekuentushme nështë edhe deri për biznes në të ardhmen si pas mundësive që të në krijohen duke manoj kredia, duke se javlen, për mu javlen, jose është vendinja ime, për javlen gjithan shmërisht për këdo që mund të vijë që të shijoj produktet e kësaj zone dhe oksigenin dhe ajen e këti veni, e ujën e ftohtë akull, me mdoj se do të metet i knash kushdo që mund të shkelin në këtë vend. Falenderojim. Pena, si pas legendës, e morën nga një sekë bëjtës, i qojtur Tej,
i cili thali një harë në kodër të enë. Historia i ka ndërrua kufit, me ndales si pas kanunit e ligjeve të kohës. Vite 1800-1900 nga 8 lagje të arshenit, të cilat i përmendën edhe më lartë. Në vitin 1918, Tena është më male në regjistrimet e popullatës si pas autorit Pashk Doqi, kthela në rjodhët e historisë në faqin 63. Vitin 1923, me vendimin e plejsis së rëshenit dhe të malare, Tenës të rëshenit i qenë disa lagje e toka, si kurse Vjolca, Vilza, një pjesë e Kamecit, Dushaj, Suzezi, Arat e Mërë Prejnë Kolës, Gura si lagje dhe tokë, Korras, Laja, Tarash Jepën, Fisi Hulli e Mëllaj, Kufin Lindaris me Malet Kalonë, në përmjet Panës së Topalajt, Maja në Rajës 774 metra, Proj Vilzës, Qaf Kish, Tosh Tokave të Palë Gjokës, Gure Zhupës, Daku i Rau të Tenës, Kuri Nënu Lak, Urdha Kuzulare, Qoshet e Gjok Mark Nikollit, Rasa e Zez, Shkami për Valleshave, Guri Bardë në Shpat, Guri në Lalë në Zalë të Tenës, Vazhdimi Projt i Zef Gjini, Kode Lak, Rasa e Dodës, Proj i Kodras, Alando e Mark Gjokës, Proj Nikoll Kuqlit, Urdha e Mardedës dhe Zmeht. Dokumenti arkivor i pasuruar në kadastrën e rëshenit nr. 177, datë 28.9.1927. Në vitin 1928, Tena ndahet nga rësheni e i bashkangjitet Malaj. Në vitin 1959, ndahet nga Malaj e kryon fshat më vete në këshill popullor, kryetar Kolin Dualeshin, sekretar Ndoj Vardok Qupin. Ndahet me dekret të presidimit të kuvernit popullor nr. 3.060, datë 18.2.1960, e gjithë Vils, Sërisht, Valc, Tem, Kor, Gur, e cilë shkëputet nga Malaj e formojnë fshatin Tem ose Rësheni Vogël. Marrë kjo nga mbjellë të dheda në librin Baraku i Kthjellës, faqe 9. Në vitin 1992, Temës i gjenë lagjet Sërisht dhe familjet në banin të kishët. Dhe këto, së bashku me lagjet Malaj Jepër, Vjolës e Vilës, kryojnë fshatin Malaj Tepër. Ndërkohë që Vjolca, Vilza, Gura, asnjë nuk ka qenë varësi të këshillit të fshatit tonë. Histori, tradita e vlera. Vesin e dushatrave, Malaj e Tenë, është kisha Shnaulashit, për të cilin është folur që në vitin 1621, dhe në zëtë në skura. Kisha u ka shërbjër njëzë e këndesh, përgëzime e rafinë, dhe shërbimit të tira fetare. Kisha ka shërbjër dhe përkëndabuar gjatë mare, si dhe këpërsuar njëzë e shkërin e këndin. Dhe të eksperiencë nga të dëmë tjoj qësan në person, dhe dëmë në skura, të banon në këthërë, dhe në gjatë mare dhe përkëndabuar. Marë dhe ljubi në një dhe tete, troka katedrale. Sa bubu të ndonë vajgjët e shkëputrën në kënga një piskan në bëshoj dhe këthova, me tekst të Gjovalin Totrit të kënduar, një eshtërish në Nikol Dede të dy banonë këtë malaj. 25 djetër, 1912, gëzimi dy fisht, lutej e krem të apëshëndeva, dhe ngritja e flamurit, ceremoni në kish, komentari donë një ke lezhja, dhe koj flamurit në mbajti një legjurat, kisha u ka shërbuar besimtarëve dhe për shkollim. Në vitin 1923, bën mati fishta, a kurs e shkollimi në qëllën e kishës për shkrim e këllim. Në kufirme ka të një rëshen, lëra rënore të një kalarë dëftarate, ose rezidencë, ku gjëndëshin dhe spiranca në talitë. Legenda ka rritë dhe një ditë e sotë, duke quajtë edhe si kalarë atë rëtës. Në shuaj 85 veqarë, dhe shtusha, si e thani në bëpare të ti 100 veqarë, në vitin 1960, se në kalau varosht e lotere shafeje, një bua strategi u shtërave, diplomate, simboli i shpirtit i lirë, në mitët e legjendë të kos, se dhe në fuqin e gjardur, simbol pagan, duke rridhen dimension minor. Ajo së fidu kohën, putoj një luftën e pare lirë e mape në vitët 229-228 para e së kështë.
Dhe për andërri e për andërri, fërgjësor në bërë të ndëtajet me të rikësit një, ajo për atësuan e për andërri të rikësit. Jemi në kalanet e Utës, mbretëresha Iliriane e viteve 231-228 parajsë re, periudhë ku lulëzoi ekonomia, u forcua shteti, veçanërisht u forcua fuqia detare. Pothuajse zotronte jo vetëm adretikun në Jonin, por fut derin mes dhe. Një grua, mbretëresh, stratege ushtarake, ambasadore, luftetare, shpirti Ilirian. Romaket e akuzuan se anijet e të Utës ishin pirate. Ky ishte një pretekst për të fillu luftën për të sulmua Ilirin. Dhe 229-228 u bë lufta parë Iliro-Romake që e fitoi të Uta mbretëresh. Me fitoren, ajo mori kurorën e Labdisë. Mitët dhe legjendat e kohës i mbeshin edhe tipare hyjnore, si atë të gjarpërit. Kështu, lavdia saj ka me të përjeqme. Legjenda thotë se u varros në këtë kala. Si pas legjendës, thonë që të uto varros në këtë kala. U metet historianve, arkeologve, të gërmojnë dhe mos gjenë në një statuj apo monedh, ku ka për tretin të Uta, dhe të vërtetojnë për kohën e saj, si edhe të kalas. Ndoshta kjo i përket ama për para, ose dhe ma mrapa, le të vërtetojnë ata. Por ashtë objektive kjo, dhe luftat e kësaj kalaje, qoftë për mërojtje, qoftë për pregaditje, dhe të metet si pikë turistike. Ju këtë gure keni marrë si për si e morët dhe si u lindi iniciativa? Unë e pava këtë gurin që kishte thohet që ka ra nga kalaja të Utës dhe e mora me mjetë dhe e kam pro këtu. Të ka thënë njëri përse e ke marrë? Firma thonë të për me marrë ato dhe e kam pro këtu. Firma kërkoj që ta foste në punë për ta thyrë dhe për të... Për në rregullu kanalin. Dhone mora siguri shenjt që thohet që është. Mardedaj e ndë që ndronë krenare kullën 130 veçare, në të cilin kanë lindë dhe rritë breza. Nuk di se sa të mete kaloi, por përballoi dy të mete të fundit, ato të vitit 1979 dhe të vitit 2019. Ajo nuk krahasohet me tipin modern të sotme të mërtimit. Kulla për vizitor, vetëm provandyshit të cilë vinë ka dhe e kthejnë nga erë në vjeshtë. Ku ndodhëm këtu në qëfar lagje? Lagje Mardedaj, dhe më babatem kjo lagje eksiston me shpia, edhe shush i vjen këtë tenës me fisin për dutaj, në kemi ra këto. Edhe gjysh jem, bashkë me vlezit e vetë, ka nërtu këtë nërtesën. Kulla sa vjetë ka që është nërtuja? Kulla ka ke 130, aty mi fjallë, ke 130 vjetë shi. Ka kulla që e ba. Kulla e kam bati prantë, gëllë bortës, një dërto ka gjenë dhe usta kosta. Ai që ka ba kryshën në Kevarezët. A i ka qenë, bashkë me Simonin, edhe me 4 qie, ato nuk i shëtë jemin. Po, dhe kjo ku ka prijetu di 7 metë. 7 metë mba me në ti që ka nëra dhe kjo nuk ka lëvizë. Unë majmen 7-9 që boni dam Dibër, Borrel, Shkodër, Lezhë e sa tjera. E mirë ditën, edhe këtu nuk ka bon asë një lëjtë atimi. Sa brezë bon kënë kalumë këtë kullë? Ja, po ti thomë unë. Mërë ka kule një. Frokmorku 2, Gjoni 3, Gzimi 4, Fineti 5.
Po, sot banorët që kanë lindë këtu sot janë jashtë vendit e brenda vendit, në cilat rrethe, në cilat shtete ndodhin? Fëmijët që janë jashtë, janë në Gëshi, ka, në Itali, ka. Kurse në tre vëllezit e pasasit tine, ime unë, leshim hedhe. Fratari i varfër në pasoj, por i pasoj në shpirt. Në të kujtimet bugra disa cilësia tradita, si thjeshtësia, bujaria, omikimi e solidariteti i prindve e gjyshve tanë. Nuk mund të harojë mësimet e tyre. Me dëgjuar tjetrin ku flet, me qëndrua fjales, me sis e kuvend. Një kujtje ishe përmishme e kudo e kudere. Pristin e përcimi në ato kulla e pasove të në qonin nga flaka zjarit a drita tyshës me fjalet e zemës. Mirë se ju për Zoti, kur doherë për kraj njëri tjetrit në gëzime e idhërime, në punë të bujësore pra shqitje transport të bazë zëshmore për betërinë, në nërtinë e banesash, mrejtë e furash, dërkeresh e tjerë. Nuk mund të arrojnë vizitat të shëqërore e olinit për ditët për notit dhe kur linë të familja. Tena, një vendbanim i hershëm. Si pas të toponimeve, kemi emrat e besimit pagan para lindjes së Krishtit, si Arashna Djell, Kryshna Djell e tjerë. Emrat e besimit fetar të hershëm si Lterish në Amris, rënohet e të cilin dorën lagjën Mardedaj. Kylte i kushtoj zojës e bekuar, Maris. Lindje sa ju bëmë 25 mars, këtë dit kam betur edhe si dita e zojës. Kisha Shnavlashit e njohë se kisha madhe këthelës, që në fillimet e shekullit 17, sot u shërben dy katundeve, Malajt dhe Tenës. Mareskuar në vitin 1621, flet për kishën Shnavlashit. Shkjefi Gashmi shkruar, kisha ka dy ora të lëvushme për 30 penqe dhe livave. Në vitin 1671, Smajevic shkruar, Rosheni ka 20 shtëpi me rreth 150 frym, marrë kjo nga toka katedraleve e ndua dedaj. Lidhjen e vjetër shpirtërore me kristianizmin e faktojnë në emra njerëzish dhe emra shenjtish, si besim dhe seshmëri, si Mark, Zef, Ndue, Pal, Vlash, Nikol, Marie e tjerë. Emra njerëzish të lidhë me ditë dhe javës, si Pren, Mart, Pren, Dil e tjera. Kemi emra vendesh që tërgojnë heshmëri para ardhjes së fisit Paçuku, si Gujë Zhukës, fisi Kërëzezve Rubik, tokat e të cilit u blenë si pas gujdemës me 300 delet të zeza. Vilza, mendojmë se ka rrën nga shpëngullet e banorëve të fshatit Vilës Kufi, Malibar. Në perëndim të skure në fund të shekullit të 15, marrë kjo nga krye Skënderbeu. Koa ka vlerësuar atë që ka bënë pa dhënë e krahinën. Kudha në lyshit kanë zjerë burra për luftë e kuvend. Gjon Mëlyshi, baraktari kthelës, luftoi kundër forcave të pashës në vitin 1910. Kundër forcave austriake në vitin 1917. Përfaqësoi 3 barakët e kthelës në vitin 1933 në nën prefekturën Mat për problemet katunore. U burruan para kohë në luftën nacional qytetare mbi të fshatit si Zef Lusha dhe shprenga Prenk Vrashi, Qete Nikolli, Gjon Dungja, të cilët u inkadruan në forcat partizane. Brigadës së 7 bashkohet oficeri Nikol Mëlyshi. Banorët të fshatit u bën pjesë e luftës me shtëpit që shërbyen për strehim e ndihmë ushqimore për partizanët. Tena, vendlindja e heroit Pal Mëlyshi. Burra Katuni mbetën histori për pejsi kufish. Vitin 1923 u vendos kufiri Roshen Tenë si lagje e fshatit Malaj. Plejt, Ndue Pjetri, Kapuni të Rëshem, Bardog Gjini, e Fush Lundhi, Gjim për Ndreca, e Bima për Dajgjesten dhe Ndue Dot Pjetra e Kërplak i Malave, e Zidhën Kufilin, Pabe e Papush. Dëshmitarë Kullar ishin kolë Ndue Leshi në shërbim të Plejtve. Vendi i mbretës ishte Afe Gujtë Barë të Boka e Pelati. Buko është në vend të Bima, shëmbit të Plejtve në Udheqin e Rëpimit.
ka vlerësuar njerëzit e thjeshtë, njerëzit e punës. Më shumë se kushdo gruaja ndjeu punën e rend në familje, në punët e kooperativës, me djepin në shpinë e bukën në trast shkonte tek puna. Në vështirësi se puna fizike ishin mbledhje të brigadës, të kryesisë, të frontit, të këshillit e të partisë, 6 ditë pune dhe diela aksion. E me gjithë edhe gruaja ushqua për aftësi drejtuese, për aftësi në kuzhinë, për zeje, qëndrisje, veçanërisht të rrobës militore, si dhe krijuese në tendet e djegit të dasmës dhe në vajeve. Morën pjesë në aksione kombëtare dhe aktivitete kulturore. Çfarë heroizmi mund të bëjmë këtë gruaja? Ju, sa vitë punë kënë bënë kooperativë? 30. Ka, tani ka rreth 30 vjetë që kam ndryshuar dhe sistemi i rrike për jetur dy sisteme. Po. Cilë është ndryshimin mes dy sistemeve për lodhjen e raportën të egrave? Ja, gratë nuk kanë pushim asë i ekrën lodhje vazhdimisht. Në dashtë të kërësia që më përthia punës edhe sot prapë se prapë ka vështërsi shumë të mëdhaj. Sepse të e ishte vështirisht, i shumë shku larkë, shërdhe, në janë bo me vones shërdhet, në kur janë bo shërdhe, kënë janë një gjurë shumë gjëtsina, se fëmit i shoshim shërdhe, në kopshte i shumë shumë të letësume. Kur që të ashte, në të ashte me dekoratin, të ashte asë kemi shërdhe, asë kemi kopshte, asë kemi asë një loj, asë mjek fshati këto, asë një gjënë. Vështërsi i kanë gratë, ishte do dynë e të fëmija jenë për shumë kam këmite idealit, çdo ditë djali të shkojë në rëshen me shumë shkolle, a që sa mbëllë shërë dhe kopë të gjithë e mbëllë. Qëfar loj punë është banë të punë artizanale që bënë gratë në fatin? Bënë qërope, triko, qëndisje, roba militore, shu, gjupa, shenë, që gjithë loj zhënje. Ju, qëfar loj punë është mund të banë punë të veshere në përgjërike në vitore? Kam pas makinë. Vjolca Gjoka, Mimoza Paqupu, Ermir Doda. Oficerët Mihil Deda e Fatmir Përgoda. Mjekët Kastriot Mlyshi e Gjovali Varca, gazetarët Albana Mlyshi dhe Fran Gjini, veterinerët Prejnë për Doda, Mete Lusha, Antonella Mlyshi, e zoteknike Gjela Marku, vete në kujtesë në nëzënsve forca e bukurje e punës së mësuesve, Nduaj për Doda, Nikolin Marku, Nikol Varca, Gjelina Doda, Hagek Dot për Doda, Nikol Paqupu, Dane Varca, Lina Marku, Valbona Leka, Ded Bardoku, Dava Bardohu, në qërërisht, mësusë e lëgjishës, Marie Doda, e cila hapi rrugën e integrimit të emigrantët. Në punë shtetërojë romane kanë lërcua emin e tyre mjeku Gjovalin Valca, infermieret Mamin, Mrik për Doda, Gjela Deda, Davita Paqupu, Mrika Marku, Viktor Leshi, Pashk Valca, Argentina për Doda, Dori për Doda. Në përgatitin profesionale, e gradishmëri si oficer, si financier, si drejtus, si pedagog, ka lërcuar emrin oficeri Mihil Deda, inxhinieri minerave Bardok Gjini, i cili ndesh me vështirësitë nën tokës për të rrëmbyer mineralin. Në shumë vështirësi punoi si drejtues kryetari dekës së rendit në ditë, në kohën e pluralizimit u ndesh me dukurit e kohës si trafikimi i qenën njerëzore, vrasje, vjedhje drog, në vonë drejtor, rajonali dhe registrimit të armët për një terminal. Nuk duhet të harruar këngëtari e instrumentisti Mark Deda, organizatori grupeve artistike i këngës e valës paradis të skeqeve në shkollë e në fshatë. Mbetet i parrua, këngëtari Barok Lusha, dyshe e këngës Mike Krau, Lue Gjeta e Pjeta Lusha, grupi instrumentistëve Zef Valca, Gjetë Kjoci, Gjovali Ureshi e Dodë për Doda. Doda, shkëlqen si këngëtar e lautari i talentuar. Jo ka përcil dhe familjet e tijë këtë zanatë. Ndetër kujtimi bugur e i asamblit folklorik të vitit 1968, u asamblit të një malaj fiton qëmimin nga dhe atë i festivalit i disgrupëve të mjeditis. Në këtë event,
u harmonizuar me mjeshtri, kënga valja, me orkestrin me fyll, qiftërteli, laut e zumare. Jemi të shkolla Atenës, shkolla Myllur, tash sa vite. Në këtë shkollë kam qenë edhe mësues edhe drejtues. 50 vite e jetës ime janë të lidhur me shkollën. Kërkes nga prindit dhe nga mësuesit qysh në shkollën e ullët, filore dhe shtatëdhjeçare. Kërkes më të fort kemi patur në shkollën e mesme nga pedagogët tanë. Akoma më shumë kemi pasur kërkes në shkollën e lartë, ma mirë themi si student kemi kaluar në vrimin e Gjilbarës. Si mësues, profesioni më i bukur që ekziston, por është më i vështirë. Pse është më i vështirë? Sepse mësuesi duhet të njohë nxënësit në tipare, karakteristika të përgjithshme, pastaj t'u jap të edukoj. Një mësues jo i mirë u erëson gjithë jetën apo të ardhmen fëmijëve. Ashtu si kur një mjek i kesh që ja shkurton jetën një pacienti. Edhe ne, si mësues, ne emë të asaj kërkesë llogërie që kemi patur në shkollë, edhe për kohën, për kalueshmërit lartë sesioret cilësore, kemi mbi vlerësuar disa lëndë dhe kemi nëndërsuar lëndë të tjera, duke thyer prirjet e nxënësve, talentet e nxënësve. Kemi pasur shumë në shkollë që ishin talente në muzikë, ishin në vizatim, në sport, këngëtar, instrumentist, valtar, dhe kërkonte matematika, fizika, gjuha, kimia, atje thotë unë nuk e kaloj. Pra në këtë mënyrë ne kemi thyer vullnetet e skalures në kohën e kaluar të nxënësve. Megjithatë, unë jam trajner për atë periudhë, sepse vetëm nga kjo fshat, edhe nga kjo shkollë, kanë dalë mbi 50 intelektual në profesionet ndryshme të shkollës, me mësues, agronome, mjeke, inxhiniere, e tjerë. Unë e ndjej vetën krenar për atë periudhë, sepse nxënësit e mi arritën të zgjidhen deri në kuvendin e Shqipërisë, si deputet kuvendit popullor të Shqipërisë. Emrat e tyre janë Nre Legisi, Nuno Totri, inxhinieri, profesori histori i gjeografisë në Universitetin e Shkodrës Agustin Shqalqi, që ka marrë shkollën e mesme këtu në Malaj, edhe kam qenë mësues i tij, dhe Nre Zeda së fundi. Unë ndihem krenar për ato aktivitete kulturore, sportive, që janë krye në shkollë, dhe shkolla zinte, kishte gjallëri. Unë jam krenar edhe për ato nxënës të cilët morën rrugën e emigrimit, u bën biznesmen, dhe sot janë ambasador të paqes për Shqipërinë, si Gjon Melyshi e Nusë Ziu, të cilët promovojnë tradita të kulturës kombëtare të vendit tonë në Itali. Unë e ndjej vetën krenar sa herë kujtoj shkollën, sa herë kujtoj nxënësit e mi. Sa herë takoj nxënësit e mi, më duket sikur më përtrin jetën, më heqin gjithë ato plakë të moshës së pleshnis. Faleminderit. Fitues që dhan kontribut në kohë e sektor të ndryshëm. Ndryshe Dot Biba ka drejtuar seksionin e bujqësisë i zgjedhur në Komitetin Ekzekutiv e Këshillit Popullor të Rrethit. Ka drejtuar Kooperativën Bujqësore Prosek, drejtori SMT-s Mirdit, autori libra Mirdita në shekuj, malë e vështrim historiko-etnografik. Nikol Tusha ka drejtuar Kooperativën Ndërfushës e rezervat e bujqësisë. Ndryshe Çupi ka drejtuar Kooperativën Tem. Pal Gjoka ka drejtuar financën në Kooperativën Malaj e Klos Fan. Mark Varcaj, shef oficine e sekretari bërosë partisë në sëmëten në Mirditës. Zef Qeta ka drejtuar sektor tregtije në Kumbull në Kulm e Kaçinar. Ndryshe Përdoda ka drejtuar shkollën Tem 7 vite e 2 vite shkollën e mesme Malaj, i dekoruar me medaljen në infrashi. Prem Kolleshi, 23 vite drejtor shkolle, nga këto 14 vite në shkollën e mesme Malaj e Klos. Autori librave, historiku i shkollës Malaj,
në 6 vjet vetorin në hapjes së saj, tungja tjetra malaj, në trojet e vjetra, folet të reja, monografi i dekoruar me medaljen e infrashi me dekret 6913 datë 21.9.1984. Nikol Paçuku ka drejtuar 4 vitesh Këshillin e Bashkuar Male, autor i vëllimit me poezi Kurthinjen Dashurit dhe autor i disa artikulli në shtyp. Gjergj Gjoka ka punuar si inxhinier në parkun e Mallrave dhe shef i kontrollit rrugor në komisariatin e Mirditës. Mihil Deda me 9 diploma të arsimit të lartë shtetëror e partije i specializuar me drejtues në sektor ushtarak, llogari financë, zëvendës komandant dhe shef pravavije i regjimentit DKA, zëvendës komandant, shef pravavije i repartit 4320, autor i studimit Bajraku i Kthellës, me një karrierë të suksesshme është nderi i Mirditës. Mihil Paçuku, inxhinier topograf, ka drejtuar sektorët e urbanistikës dhe nënkryetar i Bashkisë Rrëshqim në 2 legjislatura. Prajnë Përdoda, mjek veteriner, ka punuar në drejtorinë e Bujësisë së Rrëshqim dhe në qarkun e Lezhës dhe 6 vite në Institutin e Kërkimeve Veterinare. Liza Gjikola, Kola, ka drejtuar financën në Kooperativën Bujësore Malaj dhe në vonë në sigurimet shoqërore në zyrën rajonale Lezhë. Mark Deda, kjo inxhinier, në minerën e Bakrit Kurmesh, menaxher i punimeve njerëzore në Ministrinë e Rendit. Bashk Tusha, përgjes i sektorit të parkut automistik të Mallrave Rrëshqim. Viktor Gjoci ka drejtuar zyrën e punës në Mirditë. Gjovalin Varca ka drejtuar spitalin Rrëshqim dhe 3 legjislatura antar i Këshillit Bashkiak të Rrëshqimit. Lek Lusha, kryetari i dekës së postës në Mirditë dhe 3 legjislatura antar i Këshillit Bashkiak. Nikolin Marku, 2 vite drejtori shkollës STEM, vazhdon drejtori shkollës 9 vjeçare Gjon në Kurbin. Albert Melushi, sociolog, drejtor në shkollën profesionale Shën Jozefi. Plagë që kryuan në dhimbje, shërim në kohën e së ardhmes. Emigrimi është pandemi. Ajsoni braktisit folesë së vjetër. Si pas të venove, vitin 1925 ishin 33 familje me 1-3 punorë. Vitin 1980 ishin 101 familje me 400 banorë. Në vitin 2020 janë 34 familje. Në vitin 1992 e këtej, shkuan emigracion 52 familje. Në vizin drejt qytetit e zona brendetare 47 familje. 4 të rinj, moshën 40 vjeçare, emigrant, vetëm 7 të kthyer në vendlindje. Si Eduard Varcës, Zef Bibës, Gjovalin Lleshit dhe Alfred Markut. Fëmijët e Gjovalinit e Alfredit nuk do të dëgjojnë me zemrën e ëmbël të babait, as nuk do të kenë përgatitje prindërore. Pandemi në socializëm. Hyrja në kooperativ me detyrim. Tofëzimi aktive me nisë. Rritje artificiale e luftës klasore, ndryshe për ndjekje e ndëshkim. E përfitova edhe vetë si drejtues shkolle, si drejtues partie. Në kooperativ u diskutova për vendin e emulacion të fotografive të nxënësve të dalluar, vetëm se kishin biografi të keqe. U diskutova se marrë pjesë në ceremoni martore të vdekjes së prindit të kolegu tim, ku në të mort kishe pjesëmarrës me biografi të keqe. U diskutova se marrë pjesë si krush ku shoferi i makinës kishe qenë në burg, e tjera, e tjera. Pandemi në demokraci. Shitësi reklamon mallin e dobët, i rrit çmimin. Buk pjekës i shpërdoron në cilësin në mjelit, me te pjekën, me peshën e bukës. Për mbytën toka e qytete, në godasin viruse e tërmete. Jeta është plotangë, frikë nga do që të lëvizësh. Pandemia po në ndjekë si hije e trupit tonë. Por i këthejnë shpresat në trojet e vjetra. Pas vitit 1992, shumë familje bën rekonstruksione shtëpish, kërësisht 10 vjeçarin e fundit, ndërtuan shtëpi të reja. Shumë vepruan Gjon Mardeda, Dritan Lusha, Dot për Doda, Gjon Paluka, Prejn Doda, Fran Valca, Mehil Valca, Pashk Tusha, Gzim Kola, Ndrejk për Doda, Lesh Kola, Lesit Bardok, Lek e Fran Tusha. E njohë në vini disa vite edhe Martin Lusha, i cili u rikthye tek prindrit e moshuar tek familja ti. A i për të letësuar punën e kraut e mungesën e fuqisë punëtore, bleu makinë bjellëse, frez, korse, bari, motosek e tjera. Ka të shëgruar nga babaj një shtrinë e metaleve, regulon vegla puna si sopata, bela, shuta dhe bishta vegla si zdruktar. Kërguar nga vendhindja veterineri Prejnë për Doda, pas ati kontributi që ka dhe në kooperativat bujësore, në ishtë drejtorin e bujësisë Rrëshqim në Lezhë, si dhe 6 vite në Institutin e Kërkimeve Veterinare, ai u rikthye në vendlidje me rritjen e bletëve në fshat. Mjalti i tij është i shumë kërkuar dhe është i laç.
Ju jeni një veteriner që keni punuar jashtë fshatit tuaj dhe në kohë që i ndenë pension një këtë fjarë fshatit tuaj, që ka shtyrë që të i rikthehen i fshatit? Mu më ka shtyrë kërësisht kultura bletës, me qenë se mora një 7 vjetë me punë me bletaris në tyjore dhe si pasion, kam kërkuar që të shfrytëzoj terenin e zonës time në përgjithësi këtu, pasi ne kjo zonë shfrytëzohet në një nivel detit nga 82 metra që është rrsheni deri në 650 metra që kemi ne kodra rrshenit të lartë. Pra është një zonë që është pothuajse me bimësi të plotë, pranvere, vere, vjeshte dhe me përjashtim të dimrit për pjesën tjetër bletaria këtu edhe mund të zhvillohet. Mu nga pasioni duke patur, duke u marrë dhe me sa njerëz të mi të kush kërkon nim për ta zhvilluar dhe për dhe i jap asistencë teknike dhe dikush edhe i ka hyrë kësaj puni. E me gjithë dhe këto kote fundit në lëshimet e temperaturës të klimës në përgjithësi, janë bërë disi të disfavorshme për kultivimin e bletës. Profesionistat kanë mundësi që ta me lodhje, por ama kanë mundësi që ta kultivojnë. Pranvera është shumë e bollshme, me gjitha llojet e bimësisë që nga grafteli, nga shqopa, nga pemtaria, vera pastaj ka dhe që i trumës, lisën, qenë to. Të gjitha, këtu mungon me përjashtim të shërebeles. Bimësia tjetër, po thuj se këtu ekziston. Dhe është gjuna që mos të shfrytëzohet. Ujrat që kanë ardhur tani për vaditje, si rezervuari i ujit Barxhans, burimet e ujit, sepse ne si edhe si fshat, po dhe si zonë, nuk ka familje që nuk ka një burim uji. Pra, është vend që prodhon të gjitha pemtarin, butësin, me përjashtim të agrumë. Dhe nuk gjendet, është bërë shumë problematik. Kështu që dikush, kush ka mundësi që të merret me këtë punë, e ka mundësin që ta zhvilloje. Me i qiklodhje, para ma, nuk është pa rezultat. Si për prodhimin e mjaltit, të dyllit, të qumshtit, të mratreshës, të propolisit e të tjera. Por, ama kërkon dhe menjen teknike dhe shkencore të kohës, jo ma të një periudhe të kaluar që nuk ishte veç se spontan. Bleta është ajo që bën planimin e gjithë bujqësisë, shton prodhimin bujqësor. E me gjithë atë, prodhimi bujqësor të të ne të këtë funit është në rënje, sepse fuqia punëtore ka emigruar, po kërkojnë vendet e Europës të zhvilluar dhe nga një anë mirë bëjnë. Por, pa një subvencionim, pa një zhvillim teknik, është e lodhshme që të kërkojmë zhvillimin maksimal të bletarisë. Faleminderit. Fem Përdoda e Gran Përndreca janë e kësirë rritës e bletë në fshatë. Pas 10 viteve emigrim, i rrjo dhe nëmë Doda, dhe kësirë në vendrinje aty ku kryoj familje, në rriti biznes në qytet, i dha prioritet për rrimeve e pëndve frutohen fshatë, nësa për trejt, tretimin e bletës e arrestunke. Dritan Rusha i lërguar, tani aplikon shëllë dhe spanjore në si përfaqe toke kërë 3 dynjën në vendlidje. Fram Tusha, pas 24 vitesh e emigrim, kthehet në trojët e vjetra në objektiv për kultivimin e lajthis, gështenjës, arës për trejt. Pavlin Leka kultivon rrushin e Vajgurit, rrushin Amerikan, për verë e për kaki. Dikur verë e këti lloj rrushi ka fituar çmime kombëtare. Gjon Paluka në qytet ka dyqan për shitje peshku, nëse në fshat prioritet ka rrushin për verë e raki. Albert Milushi në qytet në rrëshenit ka hapur një dyqan kancelarie, nëse në fshat ka ndërtuar në vresht, ku kultivon lloje të ndryshme rrushi për verë dhe raki. Gjon Mardeta kultivon vreshtin, kumbullin e Stambollit dhe bletët. Dodë për Doda traton vreshtin e varietetit Zoqan, përveç përinjëve penve të tjera. Zef Gjini ishtë rikëthur e tufës lobeve në objektiv për tregun përësysht në zhvici e qumusht. Për dhe ati ka gjetur për krajën nga Pashk Tushka, Zim Kola e Nikol Deda, të cilët janë rikëthur nga qyteti. Aleksandr Deda, u rikëthur në vendlinje,
Aty njëti tufë në dhive në objektiv për tregun, kërësysht për mishë shkeci e djathë dhije. I rinë për lingjini në ndo që rrugën e migrimit, për rrugën e traditës së gjushit, gjinit, blektor i dadua gjithë jetën. A njëti tufë në dhive, ku natyre pasur, ushqimet bio të japin jetë djetësi. Banorë Lëshkolla rikthehet në trojet e vjetra, si i papun dhe me qëra. Quhem Lëshkolla, jam nga fshati Ten, banorë i lagjës Rëshen. Kam marrë nga qyteti, kam marrë në fshat, sepse atje ishte varfëri i papunësia. Kam kriju këtë tufën e baktive, më kanë ndihmu motra, që e kam 80 gjeshe, dhe më del kra gjithmonë. Të shi këto baktiti maj për nevojët e mija personale, mirëm me tëktine mishit dhe të qumshtit të djathit. Gjdo gja ashtë në dorën e baktive dhe ashtë gjdo gja ashtë bio. Të shi. Me tregun, si keni qënë? Me tregun kemi ardhë, derim të shi kemi ardhë afërsisht mirë dhe kemi trektu mirë, nuk kemi ashtu. S'kemi pas problemi, po kemi problem rrugën, kryesisht rrugën këtu në fshatin tonë. E të ardhën nga punë ti kanë rritur shtëpinë re në themelet e kullës së vjetër. Shpresojmë që shoqata Shnovash e krijuar nga emigrantët Gjon Blyshi, djali i fshatit dhe kryetari i saj, dhe Ndure Syziu, me ndihmën e intelektualëve banorëve të fshatra Male e Teni, të kodonojë të gjejë fonde për asfaltimin e rrugës dhe të rikthejnë e vendligjes. Që kur keni ikë nga fshati në qytet në Arshenit? Në vitin 93, kur në pas hyrjes demokracisë i ka në qytet për arsyet e fëmijëve, për shkollimin e fëmijëve, sepse shkolla ishte largë, dhe shkolla bëna një jetë monotone në qytetin e Arshenit. Jetë shumë e mirë ishte, po ishin ca probleme, sepse puna dhe ekonomia nuk ishin të plotësume me zhvillimin e jetës. Okay. Ju, kur ju lindi ideja që të riktheheshi në vendlindjen fshat? 50 vitesh të demokracisë që ne i tani jetova në qytetin e Rrëshenit, 50 vjet erdha në fshat. Këtë shtëpinë kur e keni? Mas ardhjes këtu, kam bërë rekonstruksionin e shtëpisë vjetër, i kam shtuar edhe ca në testë re dhe kam realizuar me forcat e familjes, me nimin e familjes. Je i kënaqur me jetën fshat tani? Këtu ka dy gjana. Jeta në qytet a jetë monotoni. Jeta në fshat është jetë kolektive, është jetë që kërkon punë, kërkon iniciativë. Edhe iniciativën unë e kam marrë që të punoj në fshat, të jetoj në fshat. Ju keni blegtori dhe moshën pemtari. Si e përballoni punët në fshat, blegtorinë edhe pemtarinë? Me nimin e djalit kam realizue pemtarinë, kam realizu bujqësinë, kam realizu punën edhe blegtorinë. Ju sot keni vreshta, sidomos me prodhimtarinë e vreshtës, sidomos me verën e rakijinë, me këto. Si keni për treg, keni arritë që të prodhoni për treg? Nuk kam arritë bashkë për treg, po për nevojat e mija personale i kam arritë të gjitha kushtet. Po me qumshtin edhe me... Me qumshtin edhe me këto pjesët e blektorisë jam shumë mirë, kam punu, i kam bërë trekti, ndash trektin e mishit, ndash trektin e gjathit, i kam realizuar të gjitha, pavarësisht se kemi shumë probleme me transportin. Ndërtuar këtë mullin bloj e ujë? Ka dy vite që kemi investu për këtë mullinin. E kemi ndërtu me forcat tona, me djalin e kushërinit tim. Iniciativa ishte djalit kushërinit, sepse është Breziri dhe më jenë shumë mirë që Breziri interesohet për të kryu një gjatare në lagje. Edhe iniciativa ti më banim detyroj që të filloj punë bashkë me atë njeri, me atë person. Edhe kemi realizu mullinin këtu në zonë tonë. Gurin e mullin që ka edhe pak punim artistik. Kush e ka punu këtë gurin?
këtë gujnë e kanë pas punu të parë, brezi parë. Sa ko mund ketë këtë gujnë mullimi? 400 vjetë. A dhe më thanë është një gujnë vjetër? Ashtë gujnë vjetër. Këta kanë janë marë në zonën e Rubikut në Kodër më lungë. Ne e morëm iniciativë dhe për të realizuar dëshirën e parë, bëm mullimi. Vitruarin e kasoles së vjetër të lesh tushës janë ngritur tre faletëreja. Kujtojnë vargjët e Jakovës i cili thotë, o mërdit, o gurë, o malë, tre pëllamë toke varur në bri. Të në tusha, i rëkthuar në dhe në primi, të fajtë në kengë dhe të qifteli. Zegë e mbëli franit, u bëgjua në preqin, u bëgjua në kanalin e tërra në Mitrovica, e kengë në mërëtëreshë së të utë, u bëgjua në 8 mars 2019 në fantë, së bashku me këntarën e vitore për në Dresi, në ftesë të Sherif Gashit. Fani ka sjellë eksperiencën e punës e të mënyrës së jetesës nga emigrimi, po të punosh siç kanë punuar ndërgjit edhe këto siguran të ardhur, thot Fani. E fati madh për ne, unë rezervuaj, pasi ne tani kemi unë të boshëm, për toka tona lyshe vetëm kur beti nga prej. Rrugët vetëm të hne nuk asfaltohen. Në shkushe kujton gurë të të rollit Veç bashkimi është forca kombit Kështu tha një lesh është po të vesken derit O tha një Kosovillit gjave Prizrenit E pa njën nga mjekësia shkencore Në fshat a i shqipastë ujë buron nga nëntoka e nga qistela. Drita e djeli është gjatë gjithë ditës e në si në qytet ku palatet i ben hile njëri tjetëri. Në fshatë prodhojnë frutat po thoi se gjatë gjithë vitit, që nga qeshia, mani, kumbla, dardha, e dej të këthana, shega, dardhat e egra, vodhat në përpyje e tjera. Fshatë i ka perime të shishme, si qepa, trangulli, speca, preshe, lakra e tjere. Në fshatë është shudra e cila është pushteti i Romës. Një një bimit misër, krurë të shërë. Të shërë në bretëreshë e dritëve e konsumuar që afro 4.000 vite më parë. Në fshatë qumë që i baktive ka rongë në lulleve, i latë që për shëndeti. Fshatë i ka pasurisë e pyje, tokë, burime e tjerë. Ka dy rezervuar me kapacitet 3.220.000 metra kubuj, që dikur ujte e gjithë thella e poshtëne. Sot as 20 shkri nuk i përbalon. Panorët, preskoheshin në këto ujë edhe freshin në gjëtim në peshku. Sot a mund të kultivohet peshku, si mund të shërbejt vizitore. Në fshatë gjeni kënaqësinë e përdorimit të ushqimeve të traditës, si lakrori, mishi, pjekur e tjera. Në fshatë është jeta, është qetësia shpirtërore. Këtu lindët po të larguar, festuat u gëzuar, por u larguar nuk e kanë shtëpit në mëdru. Vaj qyqes i ka mbuluar. E në gëndet një ndër po të larguar, në gjintar e jeni në dhe mutuar. Mos u bëni të vuaj edhe për vendinje. Mos shini ëndra si i tretur i mjedës, theun si dalla ndyshe të shirokës, aty ku keni lerë, ku balta është me ëndër se mjarda, thotë që nukurë.